apo partive të opozitës. Dhe shteti është garant. Në rast se ndonjëri për jush do më thot mua që në këtë proces shteti ishte garant, si duhet jetë, atëherë unë po mund t'i kërkoj edhe ndjes. Por shteti ishte i gjithi në funksion të partisë së pushtetit. Dhe çdo punonjës i shtetit ishte pjesë e një makinerie e një shteti elektoral. Kjo s'ndodh askund. Askund. Ne kemi paraqitur fakte pa fund. Pastaj të diaspora. As bresim ke diaspora? Çfarë është diaspora? Unë kam kontakte dhe kam nisur njeriu tani në Britani, do më sjell materiale. Çfarë kam kontakte? Disa mbështetës tanët kanë votuar në seri grupe. Se kemi dek të organizuar në Britani parë. Dhe kanë nisur me GPS. Konfirmojnë, pra ne kam nisur presorin për në Britani, konfirmojnë sot e kësaj dite që gjithë votat e tyre vazhdojnë GPS-i i tregojnë që janë në Londër, nuk kanë asnjë Shqipëri. Taulanti ka numëruar këto votat e tyre. E njëjta situatë është në Selanik. Minimalisht 500 votues kanë futur GPS-in brenda zarfave. 500 zarfat të konfirmuara vazhdojnë të ngelen në Selanik, s'kan ardhur asnjë të Shqipëri. Kjo që nga interesante, Po, tani e kuptoni dhe ormiq. Unë e kuptoj, ja po ju pranoj se pas ka njerëz si voton kanë edhe masivisht PS-n. Por e kam qenë. Se kanë votuar, më ka votuar një lloj si herë tjera. Ta mbret, lutem. A më pak bile. Po mirë, çfarë prove do sillin nga Anglia? Çfarë prove do sillin nga Anglia që kanë ngjelë ajo? më pak? Tiranë është prap. Do ta s'ka marrë më shumë PS-ja. Fiti, vetëm një sekond. Dhe çfarë pash? Kam parë qendra në Berat, në Fier, në Vlorë, të tjera të votat diasporës. A di çfarë kam parë? Jo. 90%. 99%. Por edhe në kohën e Enver Hoxhës, në çdo qendër votimi ishin 10 apo 20 veta që votonin kundër regjimit. 99%. Pallorejt të gjitha të mbushura me i dorë me si laps. A e dini ju apo jo? Po kjo s'ka ndodhur kundër. Pra njerëzit kanë votuar, po ju them zarfat kanë ngel atje. Edhe në Itali. Ka shkuar Taulanti me patronazhisë, ja shpërndaj gjithandej, kanë mbushur në Greqi. Votat e Greqisë ishin tmerr. Janë mbushur gjitha. Më thoni njerëzit nga Kreta. Çfarë ndodhte në Kretë apo në Athinë apo në Selanik? Pra në çdo zyre të Spidexit dhe të si quhet ajo Kompania tjetër që kimen kontraktore, s'ka rëndësi. Kontraktore, po, kurrierit, ishin minimalisht 3 deri në 5 patronazhistë. Të cilët kishin marrë makina me qira në Tiranë, edhe për qarqe të tjera dhe kishin një gatje, makinat e veta, që mos identifikoheshin gjithë. Dhe merrshin pafund thas me plotësoheshin. A e dini ju që për votën e diasporës, deri ditën që shkoi Taulant Balla në Greqi, vinin 800, 1000, 1100 vota nga Greqia. Ditën me datë 15 prill, që zbarkoi Taulant Balla me 200 patronazhistët në Greqi, edhe sa të tjerë në Itali dhe të tjera, atë ditë filluan të vinë çuditërisht. 6000, 6100, 5900, 6000, çdo ditë 6000 vota, 6000 zarfa. Ma shpjegoni mrekullin, se ky Taulanti më duket se ish magjistar. A e kuptoni, janë mbushur, janë plotësuar të gjitha. Pra, është e gjitha fars dhe vetëm fars. Pa fund para. A e dini se ka shkuar në Dibër, po ju them unë për shembull. 500 euro vota. 500 euro. Çfarë kapën? Xhelal Mziu, Xhemal Gjungshi, Derim Spahiu atje. E pati ju apo jo? Makinën e kandidatit PS-s, ku ishte edhe vetë sekretari i përgjithshëm i PS-s. Pa euro, pound, karta, lek dhe fletë votimi. Ku janë? I ka zhduk. I zhduku në polici nuk ekziston. Janë aty, janë parë, janë fotografuar. As kush nuk i thot ku janë. Dini gjë ju? Dini gjë ju? Çfarë ka ndodhur? Pra, e gjitha kjo është. E gjitha është kjo. Tani të ndërpresim pak neve? Unë nuk Edhe Sali Berisha nuk ka folur ka gjatë